Fitër Bajrami u festua në një mënyrë të veçantë në qytetin e Lezhës, duke bërë bashkë të krishterë e musliman, para ambienteve të xhamis, biznesmenet Altin Prenga dhe Elona Ndrecaj, të dy të besimit katolik, ofruan ushqime karakteristike të Bajramit për të gjithë qytetarët. Ne e kemi marrë praktikë këtë vit që për Pashkën dhe për Bajram të festojmë së bashku në komunitetet fetare në Lezhë. Sot jena pranë xhamis, kam me vete shef Damiani dhe shef Martinin që na kanë asistuar sot me bë petulla me mjalt, pasi është dita dhe janë të simboli begatis, të më të. Juroj qilve gjithë besimtarëve që kanë gëzuar, shumit Bajramin dhe gjithë mirë në familje. Është shumë e rëndësishme që të kemi një harmoni fetare mbi gjithë, mes gjithë shqiptarëve. Normalisht që ka thënë dhe Gjergj Fishta, kemi Bajram e kemi bashkë, gjithë shqiptarët jemi bashkë. Iniciatore e organizimit të këtij aktiviteti ishte Bashkia Lezhë, ndërsa artistët e qendrës kulturore të fëmijëve krijuan një atmosferë të gëzueshme. Festës ju bashkua dhe kryebashkiaku i Lezhës Frant Frokaj, ndërsa aktiviteti tërhoqi vëmendjen e shumë qytetarëve të cilët e vlerësuan maksimalisht. Rastës që do vatë Lezhë, e por sa mirë festohet Bajrami, asa se thënë kemi festë, urime gjithve, bashkëm i knasën me festën që e bani këto, kemi Bajrami, kemi pashë, Qiprinë e kemi bashkë. Kështë gjitha komunitetet bashkë të festohet, Knoqe zemra. Jena duket bukur festa të janë bukra, ju urojmë i gëzojmë festa Pashk Bajram gjitha. Festimi së bashku i Pashkëve dhe i Bajramit është kthyer në një traditë të bukur prej dy vitesh në Lezhë, duke dhënë në këtë mënyrë shembullin e harmonisë fetare që mbizotëron në këtë rajon.